Vëllim të minutëve të fundit, me ngjarje që është regjistruar pas mesnatë në zonën e Laprakës kundër qytetit. Duke të pazakon ngjarja ndodhur në kryeqytet në zonën e Laprakës, një 25 vjeçare shëlluar nga policia dhe më pas ka humbur jetën në rrugës për në spital. Bëhet fjalë për Klodian Rashën, që është 25 vjeçari që ka ndruar jetë dhe ngjarja është regjistruar në rrugën në Dritan Hoxha. Kam në komunikim kolegun Sokol Demon, komandes Sokol, ky është Klodian Rasha, 25 vjeçari, pra që është vrarë në policia. Sokol, mirë mëngjesi, të përshëndes. Të lutem, një ngjarje e rëndë, por çfarë ka ndodhur eksaktësisht, pse policia ose efektivi policisë ka qëlluar në drejtim të 25 vjeçarit? Mirë mëngjes, Andi, në fakt është një ngjarje e cila ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme, pikërisht në rrugën Dritan Hoxha, një ndër zonat kryesore të Tiranës, ndërsa sipas raportimeve të policisë bëhet me dije se pas disa thirrjeve të vazhdueshme, të cilat janë bërë nga ana e efektivëve të cilët kanë qenë në ngjarjes, 25 vjeçari Klodian Rasha, i cili fatkeqësisht ka humbur jetën, nuk është përgjigjur dhe në një farë mënyre duke u gjendur në kushtet e kanostis është shtënë në drejtim të tij dhe fatkeqësisht 25 vjeçari ka humbur jetën. Në fakt, kjo ka ndodhur pikërisht në rrugën Dritan Hoxha, aty ku ka qenë pikërisht kjo përballje verbale, nëse mund ta thuaj, nëse mund ta quajmë me efektivin e policisë, ndërsa më një herë ka nisur edhe hetimet në lidhje me rastin në fjalë. Në rastin konkret, hetimet nuk kryhen nga ana e policisë, pasi kemi të bëjmë një efektiv policie i cili ka kryer krimin, por ka filluar hetimet shoqëbaja e cila bashkë me prokurorinë e Tiranës po bëjnë të mundur zbardhjen e plotë ngjarjes në fjalë. Gjithsesi, nga ajo që ne kemi arritur të mësojmë në lidhje me detajet edhe me të kaluarën e 25 vjeçarit, burimet tona kanë konfirmuar se 25 vjeçari është me precedent penal dhe është i dënuar më përpara për plagosje të lehtë me dashje, si edhe për heqje të paligjshme të lirisë. Kjo e ndodhur në vitin 2016. Ndërkohë, ajo çfarë ne gjithashtu kemi mësuar është se personi në fjalë është një person problematik, por që patjetër në lidhje me ngjarjen në fjalë do të ketë një hetim të intensivshëm për të kuptuar edhe rrethanat më e plota dhe më detajiste të ngjarjes në fjalë, e cila duhet të themi që ka trombitur në torë të para të mëngjesit kryet qytetin. Sokol, ne le të themi kishte armë 25 vjeçare, apo çfarë përveç hetimit që do të bëj SHÇB-ja, domun për të kuptuar që efektivi ka reaguar totalisht në kushtet e vetëmbrojtjes, ose çfarë ka rezultuar, armë apo armë lodër, sendi që kishte në dorë 25 vjeçare? Në njoftimin i cili është dërguar shtetërimisht nga policia në orët e para të mëngjesit, nuk është konfirmuar 100% që ka pasur një armë 25 vjeçari, megjithatë, vetëm pak momente më parë, burimet më kanë konfirmuar se 25 vjeçari si është gjetur një armë pas vrasjes. Pavarësisht se arma në fjalë nuk është përdorur për të shtënë në drejtim të efektivëve të policisë, por si është përdorur si kanosje. Pas verifikimeve të para, pas verifikimeve që janë bërë nga ana e hetimeve nga SHÇB-a dhe nga prokuroria, është zbuluar se ky 25 vjeçar ka patur me vete një armë të cilën nuk e ka përdorur dhe nuk ka shtënë në drejtim të efektivëve të policisë. Megjithatë, përmes këtyre armëve ai ka kanosur efektivin e policisë, i cili në kushtet e vetëmbrojtjes është detyruar të gjuajë në drejtim të tij dhe për shkak të plagës të shkaktuar në disa prej organeve kryesore jetësore nuk ka mundur të vjetojë dhe ka ndërruar jetë. Efektivi ka vepruar i vetëm, që një vetëm ka qenë me kolegë të tjerë në patrullim momentin që është regjistruar kjo ngjarje? Në momentin kur ka ndodhur ngjarja, efektivi policisë ka qenë i vetëm. Megjithatë, ajo që mund të themi për momentin është se papo gjithçka ka ndodhur, kanë ftuar strukturat e policisë dhe është shoqëruar tashmë pranë drejtorisë vendore të policisë të Tiranës për të bërë verifikimet e rastit. Megjithatë, deri në përfundim të hetimeve të paktën kryesore, nuk e dimë saktësisht nëse do të ketë një fletë arresti për të, deri në përfundimin pak të këtyre hetimeve, të cilat mund të vërtetojnë që ai ka qenë në kushtet e vetëmbrojtjes.
në rastin nëse do të ketë në fakt një të vërtet tjetër të këtyre detajeve, pa tjetër që SSB-ja mund të ndërmarrë edhe të tjera detajet, të cilat mund të çojnë deri në arrestimin e efektivit, edhe ato po përfitohet Kanosja nuk mund të ketë një fletë arresti. Po, edhe diçka të fundit shumë shkurt, 25 vjeçari ishte person, nuk e di me precedent, apo dhe temi nuk ishte një probleme në të kaluarën me sistemin e drejtësisë apo dhe me efektivet. Në fakt është një problem, është një personazh problematik, mua më raportojnë disa burime nga policia e Tiranës që në moshë të re ai ka qenë një personazh problematik, ndërsa është dënuar edhe më herët, të bëhet fjalë për një dënim për plagosje të lehtë me dashje, si dhe për heqje të palisë motorit të dyrisë në vitin 2016. Ka dhe disa detaje të tjera të cilat duhet i konfirmojnë edhe në minutat në vijim, por dhe kemi pak të rezervuar në lidhje me to. Po, Andi. Mirë, Sokol, të falenderoj, të falenderoj për këtë komunikim, për këtë detaje që nga mësë bashku në studio, pa tjetër që është letemi një mëgjarë që ka edhe detaje tjera dhe që do të rejtojmë edhe më vonë gjatë ditës. Ky ishte pra ngjarje e regjistruar pas mesnatë, ku nuk është bindur urdhrit policisë, thirrjes së tyre për ndaluar edhe efektivi ka qëlluar 25 vjeçar, fillimisht kanë bërë plagosur dhe më pas ka ndruar jetë në spital, bëhet fjalë për Klodian Rashin, 25 vjeçari pra që ka humbur jetën, pletemi në këtë përplasje me efektivin e policisë, në kushtet e vetëmbrojtjes apo jo, kishte armë vetë dhe ishte, letemi, thjesht një send që duke si armë, apo në dorë ka mbajtur armën e zjarit që kishte me vetë 25 vjeçari. Në momenti kur ka ndodhur ngjarja, kjo mbetet për të hetuar edhe nga shërbimi të qështjeve të brendshme, kontrollit dhe ankesave.